Skandali i trafikut të armëve mori një përmas të re kur dy protagonistët kryesor të këtij debati, deputeti Erjon Braçe dhe ministri Imami, që foli për herë të parë për këtë çështje, ballafaquan argumentat e tyre në kuvend. Nën kryetari grupit kuvendor socialist hodhi poshtë pretendimet e ministrisë së mbrojtjes se dokumentat e publikuara prej tij përbëjnë sekret shtetëror dhe për të disatën herë i kërkoi ministrit Imami të tregojë për lidhjet e tij me trafikantin e armëve, serbin Slobodan Tesic, i cili ndodhet në listën e zezë të OKB-s. Por zoti Braçe shkoi më tej kur hodhi poshtë pretendimet e dikasterit që drejtohet nga zoti Imami për destinacionin e parave të asaj që ai e quan trafik armësh përkundrejt ministrisë që e cilson tregti të lishme. Por ministri Imami ka disa ditë që nuk përgjigjet për një nga elementet e tjerë të rëndësishëm të akuzave të ngritur për të. Dhe ai ka të bëjë për marrëdhëniet e tia personale të ministrisë mbrojtjes dhe të institucioneve të varësisë saj. Marrëdhënie tregtare me shtetasin serb Slobodan Tesic. Ministria e Mbrojtjes dhe ministri i Mbrojtjes nuk ka asnjë kontakt me këtë person. Të gjitha shitjet janë të deklaruara, i keni në faqen një faqe sjell të raportit vjetor që bën për çdo vit AKSHE-ja dhe të gjitha kompanitë dhe përdorusit fundor janë të certifikuar nga brenda dhe nga jashtë, dhe nuk kemi pasur asnjë vërejtje nga OKB-ja dhe BE-ja që ndjekin këtë proces. Të dyja letrat kanë këtë argument. Nuk kanë argumentin as të klasifikimit këtyre dokumentave dhe as një gjë tjetër. Për më tepër që në argumentin e tyre nuk më ngarkojnë mua fare me asnjë lloj përgjegjësie në raport me publikimin e këtyre dokumentave. Për të vazhduar, ministri Imami edhe sot për ditën e 4 rresht nuk u përgjigj për një çështje që implikon atë si ministër i mbrojtjes drejtpërdrejt. Marrëdhëniet e tij me shtetasin serb, pra të ministrisë mbrojtjes me shtetasin serb Slobodan Tesic. I gjithë kombinati i Poliçanit, përveç linjave të demontimit, po shitet për skrap. Jo më larg se sa 35 minuta më parë, nga kombinati i Poliçanit kanë dalë dy maune 40 tonëshe të tjera me torno dhe çdo mjet tjetër të këtij kombinati. Pasuri kombëtare të drejtuara për skrap. Por edhe për këtë gjë do të ballafaqohemi po në të njëjtën rrugë. Shpifjet personale janë shpifje personale dhe shpifjet për ministrin janë shpifje për ministrin, edhe për këtë çështje do të ballafaqoheni me ligjin zoti Braçe. Zoti Braçe, i cili përforcoi akuzat edhe me një dalje për mediat në selinë e Partisë Socialiste pas përfundimeve të kuvendit, tha se nuk ka në plan të tërhiqet dhe se do të vazhdoj të publikoj dokumente, të cilat denoncojnë korrupsionin që prej vitesh ka plakosur Ministrinë e Mbrojtjes.